diçka duke i moderne, që nga parku para ndërtesave e deri te detajet më të vogla brenda apartamenteve në kompleksin Prishtina e Re, që ndodhet në rrugën Holger Petersen në Prishtinë. Por pritjet e 40 familjeve të këtij kompleksi u kthyen në makth që në ditët e para të jetesës këtu. Megjithsa ata paguan hiç më pak se 700 euro për 1 metër katror, tashe 14 muaj përballen me mungesë elementare për jetesë. Furnizimi me ujë e energji elektrike u instalua në mënyrë ilegale dhe rjedhimisht, ko pas kohe mbesin pa të, për shkak të ndërprerjes nga keku dhe ujësjellësi. Telashe të mëdha kanë edhe me ashensorin dhe pasigurinë e hyrjes, pasi ndërtuesi nuk i përfundoi punët sipas kontratës. Se janë montu orat qysh na ka tregu keku, me thonë se na nuk i dina këtu se në qysh na ka thonë keku janë montu ilegalisht. Orat nuk ka as punë tuje. Për shembull, ndodhet me erën 4-7 nuk vjen as ujë, nuk ka as rezervor. Liftat janë katastrofë. Madje as gjelbrimi dhe parku për fëmijë nuk u realizuan kur, e gjitha mbeti vetëm në maketën e prezantuar për shitje. Hymje nuk e kem, gjelbrimi që që kem plan nuk është kur gjon regull nuk po. Po shkojna pëthirën prënari, nuk po na përgjithet, po pëthet obligimet e tona, i kina kry, obligimet që janë kry, në që shpishin edhe vetë. Ndërtimet në këto dy komplekse në kryeqytet u bën nga kompania Prishtina e Re, e cila posedonte leje ndërtimi, por se objektet nuk morën kur pranimin teknik nga ana e komunës dhe rjedhimisht, pronaret e banesave nuk posedojnë fletën e pronsis për pronat e tyre. Dhe për më tepër, vendi dedikuar për parking nën toksor, sa herë që ka rreshje shiu, përmbytet nga uji. Banorët thonë se me 10 herë kanë provuar të kërkojnë përgjegjësi nga ndërtuesi i këtyre komplekseve, por shqetësimet dhe kërkesat e tyre kanë hasur në veshin e shurdhër. Kiks Kosova ka kontaktuar pronarin e kompanisë Liridon Bytyqi, i cili përmes telefonit ka muhuar të gjitha problemet me banorët e këtyre komplekseve, duke insistuar se të gjitha punët aty tashmë kanë përfunduar. Nuk e di që ka problem banorët. Se këto dy komplekse janë kyçur ilegalisht në sistemin e energjisë e ka pranuar edhe zëdhënësi i Kecit Viktor Buzhala. A i ka thënë Kiks Kosovës se këto objekte janë evidentuar si kyqje ilegale dhe se në mënyrë të vazhdueshme i kanë shkyqur për arsye se askush nuk guzon të kyqet në sistemin elektroenergetik pa u pranuar teknikisht.